Albin Krasniqi. Mire, përgatitur kjo skem, Drilon Islami tani driblonaj goditja, 2-0 Prishtina, Drilon Islami realizon me të majtën e ti bombastike. Minuta e 38 e sfidos, vetëm Prishtin kemi parë deri më tani, edhe Prishtina realizon edhe golin e dytë. Porta dërguan në shok total skuadrën e Malishevës, skeme përgatitur. Nga anë e trajneri Curi, cila funksionon dhe sjell rezultate. Shohem edhe të birin e trajneri Curi. Shohem edhe njërë tjetër Krasniqi për Islamin, një tandem i cili pa dyshim do e thot fjallën e vet në të ardhmën në futbolin kosovar. Një dyshe fantastike të cilën e ka në dorë Prishtina. Një dyshe tek e cila duhet të ndërtohet e ardhmja. Prishtina Malisheva 2-0. Tronditje për mysafirët. Edhe njërë tjetër goditja e fuqishme Islamit. Dhe fest